Ne do temata, dacă ne do temata la dinishnata preskonferencia. Kjo është qasja e kryetarës së qytetit të Shkupit ndaj gazetarëve. Kjo ndodh në pothuajse çdo konferencë për media ku mban kryetarja e qytetit të Shkupit Danela Arsovska. E për këtë që shoqata e gazetarëve të Maqedonisë u takua me kryetaren e qytetit të Shkupit. E ja dërguan mesazhin e gazetarëve se duhet të jetë më transparente dhe më e komunikueshme me gazetarët. Qëndrimi i SHGM-s është se ka shumë rëndësi që administrata e qytetit të Shkupit të jetë hapur dhe transparente ndaj gazetarëve, sepse ata luajnë një rol kyç në informimin e publikut. Gjatë takimit, përfaqësuesit e SHGM-s dhe kryetari Arsovska diskutuan për mbajtjen e prifingjeve të rregullta me gazetarët si mënyrë për të përmirësuar transparencën e qytetit të Shkupit, e cila në interes të dyja palëve dhe publikut është që çdo javë të informohet për ngjarjet që kanë të bëjnë me punën e qytetit. Në asnjë email të dërguar nuk është përgjigjur ndaj redaksisë së Klanit, e së fundmi nuk e përgjigj as në pyetjen për transportuesit privat, se kur do të shlyhet borxhi që ka qyteti i Shkupit ndaj transportuesve privat, dhe si do të zgjidhet mungesa e autobusave të ndërmarrjes publike për çarkullim, pasi që qytetarët presin me orë të tëra në për stacionet e autobusave.